Më mirë, më zi dhe alternativën e sakt. Më mirë, i kthesh në Portugali apo bën video në Instagram me Gennard Hajdinin? Gjonat mira, gjonat bukur, papa fare. A do të largoheshe nga Kalifornia për 300,000 euro? Që do 300,000 euro, gocë jam mirë në Kalifornia. Na, ua, më pëlqin këtë njerëzit që jam besnik në punën e vetë, sa po meritove respekti më maksimal.